Në territorin e komunës së Ulqinit, deri në fund të vitit 2015, do të bëhet ndrimi i orëve njeksuese, ku si pas drejtorit të elektrodistribucionit Loron Rekic, janë gjithsej 3.124 orë. Këte projekte është duke realizuar elektroekonomia Mali të Zi, e që ka apë shumën prej 34 milion euro. Për parësi të orëve të reja, si pas drejtorit në Rekic, janë disa, ku si të parën numëron zvoglimin e humbjeve të energjisë elektrike, pastaj më nuk do të ketë ledzues të orëve shtëpi në shtëpi, por do të ledzohen nga qendra, nga dhe do të bëhet çkyqja nga rjeti i konsumatorve që nuk do të bëjnë pagesën në regull të faturave. Kë akcion ka fillu para disa ditve, para dy jave, janë të duhet në komunën e Ulqinit më nëru rrës 3.144 njësus, shtu që disa pjesë ku ndronë këta, ata zona janë parëm elektrike dhe gjdo zonë e cilja nuk ka atë ditë rëm, një ditë për varën jepet në portalin e televizionit gjithësis në portalin e elektroekonomistë. Dhe më thanë, janë të dëtërushëm që pulti informativ i elektroekonomistë japin këto cilët zona meqin parëm. 3.144 orë do të vendosin në këtë vit, dhe më thëna ishtë plan i elektroekonomis, edhe për përsi është që humbjet elektrike janë më të voglë, ndërsa pagesat do të jenë më mirë. E dim që elektroekonomia, dhe më thënë për këtë projekt, për projektin e parë dhe fazën e dytë të realizimit të sistemit AMM është të quajtur, dhe më thonë, do të investojnë në rrëth 34 milion euro. Përveç kësaj, është një përparësi tjetër që nëse ndo një pjesë e rjetës nuk është e mirë, dhe më thonë, ta riparojmë atë rjetë edhe ta vendosim në rjetë të mirë këto ora t'i vendosim, sepse këto ora janë shumë të ndishme në rjetën e dop të rëmës elektrike të tensionit të ullë. Të më thonë, me këte nuk është vetëm ndrymi i orës, por ka edhe përmirësim të rjetës e cila i përket një traforonit ku janë të vendosën këto orë. Në më thonë, ne i kemi caktu disa traforone, gjatë këti vitit dhe të banë gjitha këto të ndrime, mirë po besoj që ka vitin e arshëm deri 2017, deri në vitin 2017, krejt dhe të kalojmë në këtë ndrim të orëve dhe në sistemin digital të orëve, ku është mundësia e ndërpremjes në rarkësi prej Podgoricës edhe gjdo ndrim në orë është i regjistruat në Podgoricë, kështu që ata në lajmërojmë ne që nëse dikush në nërë të pa autorizuar është zënë rëmën elektrike, atëherë mund të evitojmë gjithësish mund të reagojmë për njerë. Janë shpalur disa tender si pas plan programeve të investimeve e që kanë të bëjnë me vendosjen e trafostacioneve të reja në disa zonat të qytetit. Në qendër të Shtojit, Gjerana dhe në Kolombs, të cilët do të ndikojnë në furnizimin më të mirë dhe të regull të energjisë elektrike në këto zona, por edhe në zonat për rreth. Investime do të ketë po ashtu në ndrimin e bloqeve të tensionit të ullët në disa trafostacione të cilët janë të vjetërsuar, por nuk do të lehen anash as kërkesat e qytetarve për ndrimin e shtyllave të vjetërsuara apo të dëmtuara. Elektrodistribucioni gjithmonë i planifikon shtatorë si kalon sezoni turistik, i ban planin e investimit për sezonin e arshëm. Kështu që na i kemi disa trafostacione të cilat janë në tender dhe të cilat janë të parapame me investime, me planin e investime për vitin 2015. Kështu që besoj që këto do të realizojmë, më varet krejt realizimi i këtyne projekte prej tendereve të cilat janë në të qelu në Podgoricë.
Sa i përket travestacioneve që janë në tender dhe që kanë kalu disa tenderin, kem pas disa travestacione në Gjirana, pastaj në Kolomz, në qendër të Shtojit, e kështu me radhë, dhe më thonë, të cilat kishin me niku pozitivisht në furnizimin me rëm të shpenzuesve të atyne rajoneve. Kështu që besoj që gjithmonë elektrodistribucioni dhe stafi elektrodistribucionit të i fidu për i teritorit teknikë dhe gjithë ato që merën me këtë lëmi, dhe më thonë janë të angazhu maksimalisht që sezonit turistik të jenë i sukseshëm të jetë sa i përket të rëmës elektrike, furnizimit për rëmë elektrike, që të kenë furnizim të mirë çdo shpenzues në komunën e Ulqinit. Deri në fund të këtij viti, do vazhdohet me ndrimin e orëve njëjtësuese, andaj në zonat ku bëhen ndrimet, nuk do të ketë furnizim me rrymë elektrike.